Në historikun e themelimit si shteti pavarur, Kuvajti celebron dy data të rëndësishme, atë të shkëputjes nga Britania e Madhe në vitin 1961, si dhe çlirimin nga ushtria pushtuese e diktatorit irakian Sadam Hussein. Për të celebruar 54 vjetorin e ditës kombëtare dhe 25 vjetorin e ditës së çlirimit të Kuvajtit, ambasada e këtij vendi në Shqipëri ka organizuar një pritje të posaçme. Ambasadori i Kuvajtit në Tiranë, Najeeb Abdulrahman Al-Bader, në fjalën përshëndetëse u ndal tek rëndësia e këtyre datave për shtetin e Kuvajtit. Has been a constructive year for our embassy. Për shtetin e Kuvajtit kjo është një ditë shumë e rëndësishme. 2015 ka qenë një vit konstruktiv për ambasadën e Kuvajtit, në të cilin kemi investuar disa projekte zhvillimore me një vlerë totale prej 10 milion euro. Këto projekte tregojnë bashkëpunimin ekselent mes dy vendeve. Gjatë kësaj periudhe ne kemi shkëmbyer vizita të nivelit të lartë për të forcuar bashkëpunimin bilateral. Vlerësoj vizitën e kryeparlamentarit Meta dhe kryeministrit të Rama. Duke vlerësuar marrëdhëniet e mira mes dy vendeve, ai kujtoi për krahjen që Shqipëria dha në vitin 1990, ku forcat irakiane aneksuan Kuvajtin dhe vetëm një vit më vonë, falëndërhyrjes së koalicionit udhëhequr nga SBA, u arrit çlirimi i këtij vendi. The cooperation between the State of Kuwait and the Republic of Albania is a model of cooperation between small states. Ky bashkëpunim është shembull mes dy vendeve të vogla dhe në këtë kontekst populli i Kuvajtit kujton ende me mirënjohje qëndrimin e Shqipërisë në krah të Kuvajtit gjatë pushtimit irakian. Shqipëria e dënoi hapur sulmi. Ambasadori bëri me dije edhe vendimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës që një nga rrugët e kryeqytetit të mbajë emrin e shtetit të Kuvajtit. Në pritjen organizuar nga ambasada ishin të pranishëm personalitetet e larta të vendit tonë, kreu i kuvendit Ilir Meta, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish kryeministri Sali Berisha, ministra, deputet, ambasador, konsul nderi, si dhe përfaqësues nga bota e artit, kulturës dhe historisë në vendin tonë. Rënë sy që ish kryeministri Sali Berisha evitoi një shtrëngim duarsh me ish aleantin e qeverisje Ilir Meta. Në fund të ceremonisë së përkujtimit të datave historike të shtetit të Kuvajtit, në praninë edhe të kryeparlamentarit Ilir Meta, u bë prerja tortës së pavarësisë.